Një dit para përfundimit të afatit shtes për pareqitjen e kandidatve për registrues të popullësis, qeveria ka marrë vendim që të obligo institucionet dhe dritorit e shtetit që t'i vë në dispozicion të punsuarit e përkoshëm në dispozicion të entit të statistikave, nëse këto të fundi do të kishë nevoj për më shumë registrues. Por nga nga tjetër, dritor i entit të statistikave, Apostol Simovski, thotë se me shtyrje e afateve janë pareqitu rreth 8.000 kandidat, por numëri sak do të djetë për dy dit, nërsa për të punsuarit të përkoshëm në institucione, thotë se do t'i angazhojnë si pas nevojes. Pas nesër do t'a dim se sa prej tyre e kanë kaluar selektimin, respektivisht testimin. Presim që gjithë kundë të, të kemi numër të mjaftueshëm të kandidatëve. Kemi mundësi që t'i kemi në dispozicion personat të cilët janë të angazhuar përkosisht në institucionet e shtetit dhe vetë kjeverisjes lokale. është për diku ku eventualisht nuk ka kuadr të mjaftueshëm të mund të intervenohet e do t'intervenojmë si pas nevojave, se sa dhe shfarë loj i kuadrit në duhet, tha Apostol Simovskin nga enti statistikave. I pjetur nëse përshkak të keqësimit të situatës me pandemin, në mund të shqyrtohet propozimi opozitës Majedonase për registrim online, drejtori i entit, Apostol Simovski thot se një gjë e til nuk vjen parasysh. Êshtë e kjartë se nuk mund të mendohet të, të ndryshohet metodologija. Ajo është të siel në pajtu e shmëri me ligjin e publikuar në gazetën zyrtare dhe e miratuar nga Eurostat, dhe ndryshimi i metodologjisë nuk vjen parasysh. Lidhur me që fardoloj refuzimi për registrim, ligi është shumë i kjartë. Ky është një aktivitet i detyrueshëm, është obligim për të gjithë, nuk është aktivitet vullnetarë, theksoj Apostol Simovski nga enti statistikave. Si pas i të gjitha komisionet janë të gatshme për punën e tyre dhe për momentin mbahen trajnimet instruktorëve rajonal, dërsa për disa ditë do të fillojnë edhe trajnimet për registruesit. Registrimi popullësis do të filloj më 5 shtator dhe do të zgjasë dheri më 30 shtator, ndërko vazhdojnë edhe vetë registrimi online i diasporës për mes web faqës e entit të statistikave.